Po, populizmin tek bashkëmoshatarët tuaj, për cilin aspekt e shihni që bëhet më shumë? Pedagogja juaj tha disa nga, kur bërit atë përkufizimit, tha për shkak etnisë, dialekteve, pamjes, Pamjet, gjendjes ekonomike, janë disa faktorë. Në brezin tuaj, cilin keni vënë re si faktorin determinant, kryesor, që bullizohet më shumë, ose ka gjuhë rrejtje? midis bashkëmoshatarëve. Po. Bashkëmoshatarëve të rinjve, e lëmë të hapur. Mendoj të gjitha përfshihen, sepse nëse të flasim për Tiranën, vijnë nga qarqe të tjera, edhe ndodh bullizimi që nga raca, etnia, pesha, po e themi në zhargon. Edhe Po nuk kisha është se është tërmbar. diçka Po, fikse, pa që me tu ashtë, jashtë, okay, po. bullizosh nga mosha, bullizosh nga pesha, kapën të gjitho faktore që ti Po bërësh mendoj target. se më shumë, do me thonë, peshon pjesa e pamjes jashtë. Pamja jashtë, Nga që po. është edhe pjesa impakti parë Edhe me... më e dukshmja, Po, po edhe aty ashtu. mundohen të kapën më shumë.